Nismën së bashkisë të Tiranës për të mbjell mbi 100.000 pemë deri më 21 mars, i është bashkuar edhe ambasada greke në Tiranë, e cila ka kontribuar në mbjelljen e 150 rënjëve ullinj. Dhe kësa ne po i afrohemi finishit të qëllimit tonë për 100.000 pemë, miqtan nga ambasada greke ka ndëruar 150 ullinj shumë cilësor nga Greqia, për cilën jam shumë mirënjohës. Një pjesë e tyre do të jenë këtu në parkun e Liçenit, pjesa tjetër në parkun e Farkës. Edhe të rinjtë e qytetit studenti kanë kontribuar në mbjelljen e 65 drurve dekorativ, të cilat do të shtojnë gjelbërimin për rreth bujtinave të tyre.